بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد Pra sonte, do të flasëm për dispozitën e ezanit dhe ikametit. Paka shumë e përmendëm në javën e kaluar se ezani është suneti muekkede, suneti i fort, që nuk duhet të lështohet, duhet të thirret, është e suneti më ekede të kanefitet për meshkujt dhe për ndoshtat për femrat jo. Vetëm për burat është e suneti më ekede. Që do të thotë, grat nuk kanë as ezan e as ikamet. Është e sunet për namazet të cilat janë eda, E da pra ku i thon, e da i thon namazi i cili i falet në kohë. Këtu kur jemi te namazi i cili i falet në kohë, një sqarim të japom, se dikush mendon se namazin e ka mbri në kohën e duhur, apo konsiderohet se e ka mbri në brenda kohës, nëse e falet me imamin. Ka plot për gjemadve. Nëse nuk e mbrin me imam, thotë ta fali kaza, ka pas raste ku edhe mua më kanë thonë. Pra mendon se a u mbrin me imam në rregull, është në kohë, brenda kohës, e da. Ndërsa nëse i kalon xhamati falen edhe ki mbrin atëherë, gjoja se ki tash duhet të bëjë kaza. Kjo nuk është e vërtetë, të gjithë e dini ju, por vetëm sqarim dhash, e da quhet, do më thonë në kohë, konsiderohet se e ke falë, brenda kohës së caktuar. Do më thonë, kur thirën e zoni, i drekës bia fjala, ka hi koha e drekës, dhe deri kur vazhdon koha e drekës vazhdon deri para se të thirë i qindija. Brenda këti intervalit kohor, kur ta falish, e ke fal në kohë, brenda kohës e ke fal. A diçka tjetër është se a e ke fal me xhamat, apo nuk e ke fal me xhamat. Pra, ezani dhe ikameti janë suneti muekkede për namazet të cilat falen në kohë, dhe namazet të cilat falen jashta kohës, kaza. Kaza ku i thona? Kaza i themi kur ma firën e zoni i kohës e tjetër, atër konsiderohet se ti e kelon namazin në kaza, normal të lehet namazin në kaza ka përgjithësi të madhe për Allahu Xhelaluhu. Njashtu, suneti më e këtë është për individet, apo për gjematit. Do më thanë, pa marë për asysh a falesh vetë, apo falesh me gjemat, është e syneti mu e këde e zoni dhe i kameti. Një gjë që tek ne shumë pak e praktikojnë. A, e zonin e ka thirë mu e zini. Në përjashtim nëse je në gjami, për shembol, Për ndryshe, nëse je në shtëpi, apo je në fush, apo je dikun të larkë, është e suneti mu e këde të thrasësh për hyrjen e kohës, e zonin, normal pastaj të bëjsh edhe kametin. Se të ne
une di për shembull në falet në fush verës njeriu. Ana e çollon sahatin, thot a ka thërë zoni? A hiç nuk im teket se suneti mu e kede është edhe ajta thrase e zoni. Qatë në fush ku je, ani se ka thërë zoni në gjabi, suneti mu e kede është ta thrasesh e zoni. Pra thot, e zoni dhe i kameti bëhet si për personat, individat kur farën vet, individualisht kur farësh, apo me gjemat. Si në udhtim, njashtua dhe në vend banim. Pra, athyrët e zonë, nëse je musafir, në udhtim, edhe e farësh namazin, normal se namazin në udhtim, farzi, kuptohet, është e me shkurtim bëhat. Prek, 4 rekatësh, farzët në 2 rekat. Ndërsa, synetet a kanë shkurtim. Synetet nuk kanë shkurtim. Kështu që nëse dëshiron t'i falesh synetet, atëherë synetet do t'i falesh ka 4. Nëse dëshiron, kuptohet. A sidomos në kohët e sodit, bie fjalët e shkon Stamboll, edhe e prat mallin apo kjetë një pun tjetër, shkon në xhami. Pse mos e falisht edhe synetin? Për shka mos e falisht? Normal, nëse në basi imamit që është e vendas, nëse falisht, atër sa e falen ashtë sa falen imami, 4 atër e falen. Në preashtim, nëse ti për shemëll del imam, ose vet falisht, atër do të falisht dyre qatë. A do të bëjsh kamet dhe a është synet e zani? Po, është dhe më thonë synet, edhe për në seferi, për në uftim, edhe për në vend banim. Kjo është e kështu për arsye se transmitohet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një hadith që e transmitojnë xhamaa, thot një person të cilin e kanë quajtur Malik ibn Huwairith. Thot ki, e tejtu në nëbija sallallahu aleyhi wasallam, isha të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, unë bashkë me një shokun tim. E kur ne deshtëm që të largohemi nga pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, aj neve në thamë, i dha hadaratis salatu, fa adhina wa aqima. Kur të vi koha e namazit, në më thënë në vendin tuaj, ku jeton ju atje, kur të vi koha e namazit, ju thirrnja e zanin dhe bëni kamet. Thirrnja e zanin dhe bëni kamet dhe le të del imam le të bëhat ai që është më i madh për jush. Ndërsa argumenti se synet është e jo vajib, se me analizu, të marëm të analizujem dhe të shohëm se i kameti edhe e zoni vazhdimisht thiren. A thiren vazhdimisht. A ka ndo njëherë për shembull kur e zoni nuk thretë edhe dhe falina. Edhe pse është syneti më e kede, vazhdimisht e thrasëm e zanin. E ajo që të regon, po valë mos është e vazhjib, jo, thot, ajo që të regon, se është e synet, është e hadithi ku vinë personi një arabi të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam për t'ja mësu namazin, se si falet namazi, pastaj Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam nuk i thot se duhet të thrasësh e zanin. Do me thonë, jam sonë vetëm farzët për Ameri sallallahu alaihi wasallam. Kjo qëka në kupton? Kjo në kupton se e zoni është sunneti mu e kede, sunneti fort. Normal, ajo se është sunneti fort, kemi shumë argumente,
Por, tani ta diskutojmë atë që në fillim e përmendëm, se shpesh njerëzit pyesen, apo thonë, bie fjala se, duke u bazu në atë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, faleni siç më keni parë duke u falur. Edhe këtu, i përfshin edhe gratë në përgjithësi me këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Normal se edhe gratë përfshihen këtu, por bëjnë përjashtim në ato përjashtime ku i ka bo Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me ndonjë hadith tjetër. Pra, gratë do të falen, sigur, burrat në përjashtim të atyre vendeve ku ka hadithe, se duhet do më thënë këtë rast kështu, në atë rast ashtu. Për shembull, kur është e fjala te ezani dhe ikameti, ka përjashtim. Thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në një hadith, që e transmeton Bukhariu, përcillet nga Esma bint Jezidi, thot, semi'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam e kul, e kam dëgjuar, pe Amerin sallallahu alaihi wasallam, do më thonë me vesh, ka qenë prezent aty, jo se i ka tregu dikush tjetër, vetë ka dëgju, me veshët e vetë, thot, pe Amerin sallallahu alaihi wasallam, thonë te, lejsa alen nisa i edhanun vëla i kama. Grat nuk kanë as eza e as i kamet. Pra, grat nuk e thrasën ezanin, e as nuk bëjnë i kamet. Pse, kuptohet se gruaja namazin duhet të kryej, si që edhe jashta namazin duhet të jetë, e mbuluar. Normal nëse ajo e thret e zonin, mund të bëjë edhe fitne. Zëri asaj mund të jese edhe fitne. Edhe pse zëri si zë, nuk është auret të shumë dietar, zëri i gruas, por pasi që e zoni, si zakonisht thirët, do më thonë me zë të lartë, atër mund të vjenë deri te fitnja, edhe shkurt ma bejrë është me thonë, pe Ameri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk ka e zonë për gratë e as i kamet, edhe mbyllet procedura. Edhe si që e pat, është hadithi që e transmeton Bukhariu. Tani, të shohëm se në çfarë raste nuk është sunet të bëhet të thirët e zoni dhe të bëhet i kamet. Nuk është synet të thirët e zoni e as të bëhet i kamet me rastin e namazit të kusufit dhe kusufit. Zënja kur zihet hana apo kur zihet djeli. Atëherë nuk bëhet i kamet. Ne patëm, në më thonë, para disa ditëve patëm, zënën e hanës, por ne ato i konsiderojnë, në më thonë ashto, kalojnë, nuk është problem. Ndërsa ka në fik, special dhe më thonë lutje edhe namaz, se si bëhet, në më thonë për këso raste. Ajo do të thotë se është një çrregullim i jashtë zakonshëm që njerëzit duhet t'ja kenë drojen i gjasë të tjilë. A dhe prandaj, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar se si falet namazi i kusufit apo i kusufit, edhe pse inshallah ato do të vinë. Më pas do të thonë inshallah dal nga dal do të ndëgjojmë. Po ashtu nuk ka ezan e as i kamet për namazin e bajramit. Dukush mund të thotë po unë të bajramit thret e zoni me, thirën e zoni për shka? Për sabahin, ndërsa për namazin e bajramit nuk ka ezan, e as i kamet. Po ashtu nuk ka ezan, e as i kamet për namazin e istiskas.
istisqa ku i thon, me kërku shi, që të bjerë shi. Kjo më te përndodhen në shtetet arabe, gati se për çdo vit ata dalen dhe luten edhe namazi i istisqas i ka rregullat e veta, edhe për këtë inshallah do të dëgjojmë. I ka rregullat e veta, por nuk bëhat, nuk thretet, nuk thirret as ezani, as ikamet. Po ashtu nuk ka ezan, as ikamet namazi i xhenazës. Njashtu nuk ka as ezan, as ikamet edhe namazi që falet për nedhër. Nedhër i thonë zotim, shqip. Si zotim, i zotohesh Allahu Xhaleshanuhu dhe i thu, zoti im, nëse më realizohet filan gjëra, filan gjëja mu më realizohet, unë për hirin të ndë të fali kaq e kaq, për shemë. E, për këtë namaz, a ka ezan, apo i kamet, nuk ka. Gjithashtu, edhe për të gjitha na file tjera, që njeriu mund të bëjë vullnetarisht, nuk ka ezan e as i kamet. Po ashtu, shiqoni tash neve në vjen rasti edhe të dëgjojmë disa terme të reja, namazi i istisqas, i kusufit, i husufit. Këto kretë që në fikë, të më thonë të caktuara, edhe i kanë regullat e veta. Po ashtu namazi duhas. Në kohën e fundit, ne kina fillu që të dëgjojmë për duhan, për namazin e duhas. Ndërsa, se i përket namazit e duhas, kemi shumë hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për vlerën e namazit të duhas. Sa që Imam Suyuti ka tubu disa hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këto hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë të bëjnë me namazin e duhas dhe është një broshur. Do më thënë ka shumë hadithet të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ki namaz kur falet? Ki namaz falet, jo të falesh në vend sabahe që nuk e qur të falesh sabahe. Ki namaz falet normal, special është e, prej ka ora 8:30 e deri një 35 minuta, 40 minuta para drekës. Deri para se hi, para se me hi namaz a i vakti apo koha e me kruhit. Pra ki interval mbushet me namazin e kujt e duhas. Si zakonisht namazi duhas mund të falet 8 rekat. 8 rekat. Ashtë e sevap, mirë është të falet, edhe preferohet të falet një namazi tjil. Po ashtu i kamet, edhe ezan nuk ka as namazi të ravis. E dim, namazi të ravis nuk ka. Një ashtu nuk ka, se njerëzit shpesh pyesat, fali të hëngjut. Të hëngjut ku i thon? Wa min e lejli fe të hëngjat bihi na filat e lek. Pra ka është edhe urdhër, jo urdhër kështu e prerë në aspektin, në më thënë, vajgjit, por preferim nga Allahu Xhaleshanuhu që ne të falemi natën. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam bashkë me muslimanët në fillim të islamit namazin e natës e kanë pas obligim muslimanët. Bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka ngel ndërsa muslimanëve u bëhat lehtësim. Kështu që kush don falet dhe kush don kuptohet, do më thonë, nuk e ka për obligim, por mirë është e njeriu të falë natën. Kur themi namazi i natës, apo të hëngjut, kjo është e për qëllim që ne në fillim në herë të flejim, të thejmë gjumin, e pastaj të falen. Jo, nuk konsiderohet namaz të hëngjut, namaz të hëngjut, me plot kuptimin e fjalës, nëse ne për shembull nuk flejmë deri në orën 11, 12, 1,
shiqojm filma për shembull apo ndonjë punë tjetër, edhe pastaj falen, edhe kum falen namaz të hexhut. Namazin të hexhut komplet nuk e ke bë. Të hepra të hexhut është që të vijesh të flenjsh. Edhe pastaj ta thejsh gjumin, të zgjohesh. Zgjohesh pasi që ke ra të flenjsh, pushon, edhe jeni në gjendje që të zgjohesh, e prishish atë gjumin, atëherë Allahu Xhaleshanuhu vlerat e namazit të tehexhudit të jep. Njeriu i cili fal namaz tehexhud, ai ka edhe shenja në fytyrën e tij. Fytyra e tij është e përndritur. Ndriçon fytyra e tij gjatë ditës. Ndriçon. Tjetër person është ai. Kit nur është. Pra, thash, për këtë namazin të hexhut, si që edhe e spjegova. Namazi të hexhut është i përcjellur edhe me melaqe. Para mendo, për hir të asaj se falësh natën, e ke thy gjumin, edhe e zgju për sëri, edhe me rabdjes, falësh namaz të hexhut, Allahu Xhaleshanuhu ta shoqëron atë namaz me çka? Me melaqe. Melaqe të vinë. Në namazin të hexhut ka mundësi që të vinë edhe të ndëgjojnë edhe Kuranin që e lexon ti melaqet. Edhe Kuranin që e lexon. Kemi hadithe nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ku i tregojnë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kemi parë disa gjëra të çuditshme gjatë leximit ton natën. Musliman vazhdimisht sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gojat e tyre i kanë mbajtur të lagura me Kur'an. A be neve nuk na çilit gojave. Mos thot asnjëni se nuk di të lexoj Kur'an. Edhe pse ne çto çka jeni, jemi shumica din për shembull të lexojmë Kur'an. Por edhe ata që nuk din, edhe ata din. Inna atajna. Surën Al-Kauther. Kul huwa Allahu, surën Ikhlas. Fatihan, Elhamin. S'paku këto a i din. E në këto jonë Kur'an. E në këto jonë surë nga Kur'an, pjesë e Kur'anit. Andaj, i lezojmë nëse nuk din, me të vërtet, diçka tjetër atër i lezojmë këto. Lezo Elhamin disa herë. Lezo Ikhlasin, do më thonë kul huwa Allahu disa herë. Me qindra herë. Lezo. Me qindra herë. Në pra, namazi dhe lutja apo Kurani i tehexhudit i natës shoqërohen si që ka thorë për Amerë A.S. Thot ato që i kine pa, ato drita që i kini pa, në formë të kandilave, ato thot, jenë melaqet. Kanarë të dëgjojnë leximin e Kuranit që e bani ju. Leximin e Kuranit që e bani ju. Prandaj, njeriu me leximin e Kuranit shumë fiton. Sidomos, në kohat ku janë, do më thanë, më të vështira. Mesi i natës, kur të tjerët flenjë të gjithë, ndërsa ti lexon Kur'an. Shtëpit e sahabëve ju shumë mirë e dini, ata thot kur kaloje pranë shtëpive të sahabëve natën, ora 2, ora 3 natës. Lirish thot mund që të dëgjojsh, gjoja se ti të dukej, sikur me lexu apo sikur me bë ato bletat zonin që e qesën bletat nga leximi i gjatë që e këndonin nga Kurani. Ma jo tha zoni, i ka shku zoni, edhe me zi se lexon. Thot, ushtonin shtëpit e sahabëve nga leximi
i Kuranit që ata e banin. Andaj, në namazin e tehexhudit pra, ka njerëz që pyes, a thot, a duhet bëj kamet? Apo e zon, duhet thras? Jo. Nuk ka as e zon, e as i kamet. Tani, të shofëm një meselë tjetër. Nëse, eventualisht, muslimani nuk duhet të jetë për atyre. Por, eventualisht, nëse muslimanit i kanë ngelë disa namaze pa i falë. A i si do të vepronë? Vje fjala, 4 namaze i kanë ngelur pa i falë. 3 namaze i kanë ngelur pa i falë. Larka saj. Muslimani, ne folëm për vlerën e namazit dhe sa rand ishte që njeriu mos e falë namazin, qëfar dënime kishte, qëfar kërcnime nga Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam dhe nga ajetet kuranore. Po, eventualisht nëse i ka ngel, si duhet të vepron personi për të gjitha ato namaze mjafton një ezan të afret. Mjafton një ezan të afret, ndërsa për çdo namaz që do ta bëj kaza, do të bën kaza, do të bën ikamet. Do më thonë, për kazajat bëhet ikamet, për çdo kaza, ndërsa për shumë kazaja mjafton një ezan. Ne jemi prej atyre personave të cilët kemi kaza. Me vonesë ja kina fillu për shembull namazin. A dhe duhet për shembull ne, no, jo preferohet, po duhet obligime kemi që t'i bëjmë sa më shpejt t'i kryjmë ato kazaja. E, si bëhen namazet kaza? Ka mënyra të ndryshme, po një mënyrë më e lehtë është për çdo namaz kur e falen, unë nuk them në vend synetit, se syneti e ka vlerën e vet. Është namaz ratib. Namaz që ka të bëje me kohën. Që ka të bëje me kohën. Mirë është çka na gjen neve. Asgjë nuk na gjen. Krahasas aty në syneteve dhe farzeve që i falem, edhe ka një kaza. Jemi në namazin bie fjala të sabahit. Edhe pas sabahit, nëse ka kohë, si zakonisht në xhamit tona nuk ka më kohë, se falet në momentet para fundit, po para, e bën edhe një kaza, një namaz. Namazet kaza falen vetëm farzet. Po, si e bën njëtin, thu, bie fjala, ka variantet të ndryshme, po ma let, e bëj njët me falë, sabahin e parë. Sabahun e parë. Që është dash të falish, ati se ke falë. Edhe Allahu Akbar falë. Të nesër me, edhe dreka kur do të vjen qashton, edhe i qindin ja qashton, dreken e parë. I qindin e parë, akshamin e parë, jasin e parë. Kështu marë, kërë të vjetë dhe nesër mës, të nesër mën, për sëri të thush, e bëjnë jetë me falë qka, së bahin e parë, se ki për sëri, i parë është. Mund të fillush edhe ka fundi, thush, atë së bahin e fundit, mund të fillush edhe prej ka fillimi, si zakonisht, dhe më thamë, ma merë është prej ka fillimi, edhe merë evidencë, mban evidencë, prej kur unë e kum pas obligim, e kum pas obligim bje fjalla, prej kur i kum pas 15 vjetë, prej kur unë e kam fillu të falem, prej 20 e kusur viteve, për shemë, kur i kum pas 25 vjetë shemë, atër më ka randër me të, ose ma pak për shemë o kije, aqë sa ki, edhe i bën hesap, logari, kur i kry, atër konsiderohet se një person sahibi tërtib. Sahib tërtib dhe të të njeri, person i cili duhet të mbaje rendin
e namazeve. Dhe të falë, insha Allah, kur do të mbrim të sahibi të rtibi, dhe të flasëm, dhe thonë, më tepër edhe sqerimin dhe t'japëm, rreth asaj. E tash, nëse personi i kryen, edhe i kërkon lutja Allahu të reshanu falje, për këtë vënes, për këtë vënim që e ka bo, insha Allah, Allahu të reshanu hu, ja falj. Por, me shprejnë se Allahu të reshanu t'i falj, se namazin, asë një herat namaz që t'ka kalu, nëse e bon kaza, vlerën e ati namazin nuk mund të arrish. Asë një herë. Andaj, muslimani duhet namazin në kohë ta falë. Po mirë, ku kemi argument se mjaftojnë për shumë kazaja, mjaftojnë një eza dhe për çdo kaza i kamet. Kemi hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ju të gjithë e dini, e transmeton Imam Ahmedi, Nesaiu, po, Imam Ahmedi dhe Imam Nesaiu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e Hendekut, mushrikët ja kanë vanu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja kanë lënë pa fal. As që ka qenë i angazhuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ja kanë lënë pa fal 4 kohë namaze. Edhe kështu thot, erdhi nata, do të thonë u bëja se ja. Erdhi nata dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urdhroj Bilalin dhe i tha, thire e zanin. E zani, e Bilali e thiri e zanin, pastaj i tha, bën i kamet. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e fali drekën. Drekën në fillim pra ka fali. Kuptoj. Pastaj thot, bën i kamet dhe e fali i qindrin. Pastaj përsëri bëni i kamet dhe e fali akshamin. Pastaj bëri i kamet dhe e fali jacin. Pra në këtë mënyrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veproi. Që do të thotë se për çdo kaza ka bo vetëm i kamet. Ndërsa është mjaftu vetë për kitë këto kazajat, është mjaftu vetëm me një ezan. Pra njëherë e ka thirë Bilali ezanin, pas te është bon vetëm i kamet për çdo namaz. Gjithashtu, si argument për një gjëtë të tilë, kemi edhe atë që e transmiton muslimi, ku thotë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka falë atë akshamin dhe jacin në Muzdelife me një i ezan dhe me di i kamete. Do më thonë, ka bon, ka thirë ezanin vetëm një herë dhe pastaj kure ka falë akshamin, ka bon i kamet. Po ashtu kure ka falë jacin, ka bon i kamet. Pra, këto ishin disa regula që kanë të bëjnë me dispozitën e ezanit dhe i kametit. Tani nuk du t'ju marë shumë ko, edhe pak, dhe ndoshta një 5-6 minuta, edhe t'u liroj, të shohëm pak të flasëm për kushtet e ezanit. Çfar kushte kërkohen për ezanit? Një kusht prej kushteve të ezanit është hyrja e kohës. Pra, a konsiderohet ezani si ezan nëse thirët para kohës? Nuk konsiderohet. Do të thonë, duhet thrase ezanin brenda kohës. Të vinë, të hi koha e namazit,
edhe pastaj të thirët e zani. Edhe pse ka për shembull mes dietarëve diskutime. Në dy prej kushteve të ezanit është ezanit të thirret në gjuhën arabe. Pra, në përjashtim, Ebu Hanifja bën leshim për personin i cili nuk din për shembull në fillim, derisa të mësohet. Përndryshe, ezani dhe ikameti, ato duhet të bëhen në gjuhën arabe, jo që të arabizohemi, se arabi që është e krishter, me dëgju e zonin e salarkikë. Nuk ka të bëje me arabizim kjo, po ka të bëje me ibadet, me adhurim. Është dhe më thanë për sjelur nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se duhet dhe më thanë në këtë mënirë të thirët e zonin, edhe prandaj në atë mënirë ne duhet të thrasëm e zonin dhe ikametin. Po ashtu, ezani prej kushteve të ezanit është edhe të bëhet si pas rendi që vinë. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jo pas e të thuhet, haja ala salat, pas të e shhedu e la ilaha illallah. Po me rend. Edhe pse të Ebu Hanifja, rendit, mahat rendi është sunet. Po ashtu prej kushteve të ezanit është njeriu që e thret ezanin të jetë i menqur. Do më thanë, nuk bën që të thret ezanin dhe një budala. Apo të konsiderojmë ezanin e di një personit që është i çmendur se ka thirë ezanin. Pra duhet të përsritet edhe njëherë. Po atëherë konsiderohet se ezani është thirur. Po ashtu nuk konsiderohet ezani edhe prej personit i cili i ka ratë fikt për shemë. Edhe ajo nuk konsiderohet. Prej kushteve tjera është të jetë musliman. Kur thamë këtu që muezini të jetë i menqur, edhe që dalon, do më thonë fëmiju nuk konsiderohet ezani i fëmijut, se është thirë ezani. E, këtu mund tjetë edhe përgjigje për ata të cilët me mikrofon, apo me CD, tash ma moderno. E lëshon CD-ne edhe e fret ezanin. Jo. Ezanin e Medines. Edhe athejri ezanin, po athejri ezanin. Ata pa e zonë janë. Ato janë pa e zonë. Pra, ju e dini se e bëjnë disa fshatna, sidomos në përfshatna. Pa, edhe në Kosovë me të madhe në Kosovë, nuk bëjnë. Duhet të jetë person duhet të jetë i gjallë, faktikisht, jo incizim. Po ashtu thot të jetë musliman. Pra, kuptohet se ezani prej qafirit nuk është i konsiderueshëm. Gjithashtu, prej kushteve të ezanit është të jetë mashkull. Këtu, kur është e fjala të ezani, shumica e dietarëve thonë se nuk bën ezan për gratë. Në më thonë, edhe ata të cilët e lejojnë ikametin, po kur është e fjala për ezanin të thrasën gratë, në më thonë, sidomos për burat, që të konsiderohet si ezan i gjamiis për shemëll, ajo ndalohet. Edhe të ata të cilët thonë se mund të bëjë ikamet. A ne e pam, se kisht hadith të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam të cilët transmeton të Bukhariu, se gratë nuk kanë as ezan e as ikamet. Pra, këto e përmenden, po të dha përmendje edhe une, juve, se i përket ezanit të xhunubit,
apo të personit i cili është pa abdes. Shumica e dietarëve thonë se konsiderohet, por mirë është të jetë me abdes. A dhe kuptohet të jetë, dhe më thonë të mos jetë gjëllu. E pse konsiderohet? A ndërsa ju ndoshta e dini, ndoshta nuk e dini, ka një hadith ku pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thotë la ju adhinu illa mutawaddi. Nuk e thretezoni njështë asaj që është me abdes. Dietarët, këtë hadith e spjegojnë ma atë se nëse donë që e zonit të jetë i kompletuar, me kret ato se vapët e veta, duhet të jetë me abdes. Adhe pse, përsëria dhe njëherë po e përsërisim, se të ne e këto bot që ameti mafë, si do mos pleqet me zendë dhe gjojnë një fjallë të tilë, dhe thënë, kam, s'ka, rëzojnë gjamejnë. A në disa vende ku për shembull harom është të bëjnë ato në atë mënyrë, haromin e bënë, nuk është problem. A kur është për shembull ndo një lëshim ku ka ndo një lëshim, që si pas mendimit atyne dhe më thënë nuk bënë, atyne dhe më thënë bëjnë problemet më dhaja. Me pa muezini për shembull, rastësisht, unë nuk them për shembull muezini pa abdes të një. Por rastësisht duke a thyrë e zonin, i prejshët abdesi. Si i prejshët abdesi. Gjak i rrëth për shembull prekën diçka duke i minare, edhe i rrëth gjak. Tash, problem bëjnë njerëzit për shembull. Problem bëjnë. Nëse ai zbret edhe e lenë gjysë për shemë dhe zane, ma ha muhabet për në kafe sa dush. Që ka bëha, që ka u bëha, si u bëha, nuk e diri. E, a ka lëshim? Dhe më thënë, ka lëshim, edhe pse, thash, është dhe më thënë synet, dhe mustahab, po është taj, për sëri dhe më thënë, qëkuje? Por, tek njerëzit të cilët kanë kuptim islami. Më thënë, e kuptonë se, jo prej shabdesi. Edhe nuk hinë dhe më thënë në variantët, në mënirat se si u prej shabdesi, që ka bo një ki, si u bo, edhe nuk hinë ato biseda. Pra që mos e zgjatim, këto ishin disa regula që kishin të bëjnë me ezanin dhe i kametin, apo me kushtet e ezanit dhe i kametit. Inshallah, në mësimin e arshëm përsëri vazhdojmë ka të bëje me ezanin dhe me ikametin, por përsa unë do mjaftohen në mekaq, velhamdulillahi rabbil alemin. Për katamazin e zotimin, dhe folim të mviti apo tirun pitës për atë? Ka në të shtej. Ani mund të folish. Ka në dhe ka në të flasë. Po që shtej, Amazi zotimi të gjë, nëse kje kazaja, a për shumë... Ajo, kur zotohash, pik, ku sos përna, në bëhet borç. Jo, me qka të dukësh. Po gjo, të me... Dukësh për shemë, më thot me namaz për shemë. Që, për namazin zotimi të kina fjallë, si kina fjallë për partë zotimi. Nuk ka, themi, special për pejgamberit alejhissalam namazi zotimit. A, di më e keq kuptojmë. Po njeriu zotohet vetë, thot, unë, nëse për shemëll e japë provimin, unë 50 reqatë namaz dhe të fali sante. A që një fala 2 reqatë dhe të që më fa? Urdha? Mëse vash provimin një fala 2 reqatë. I bënë një jetë. Po i bënë një që më të hajtë. Për shte e pëzi bënë, që i bënë e dhe. Shemëll, a më të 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 Namaz shukër, shukër namaz. Pa, ajo shukër, pa. Dëmë fa dhe shatë që i gjerë. Ajo është i falenderimit. Falenderim, ashtu e bërë një. Po, që të me kështatë. Po, që nëse jopëm lafin Allah, zhërë qanë vëse. Allah, me jam mund qatë, ablipë, që një filar në avët. Arë, që duhet 20 reqatë, e jatë 20 reqatë, që është të vidim në kazaj, është e ato 20 reqatë në filja, apo? Pa, ne të bërë në borç. Bajib bërë. Bërë që këtë. Dë shumë pëzë si kina kazaja, është? Ska, të vetje bo, shkaktar që ta bësh dhe më thonë vitin borçli. Ose për një 3 ditë Ramazan. Ose thu 3 ditë Ramazan dhe të gjërojnë. Ose feri kurban.
A me thënë lutë e kini zgatë? Nedër, izotimit. Izotimit, shqipë. Në arabisht nedër. Të shofëm e në pyqin. So, për të zëri femrave. Po. Po ka në bërë raste ilahije, recitimet ndryshme. A është e moshën bilika, ndalohet... Zëri, thamë e përmendëm, se zëri gruas, si zakonisht, pa melodi, pa me ndreq, nuk ka problem. Më thënë, nuk është auret. Te shumice e djetarëve. Ha? Një lahi e ku këndojnë. A më kuptuan, është furi këshon. Pastaj? Nëse për shemëll, këndon diçka që shkakton fitne të njerëzit, atër dhe më thënë e ka haram, pa marë për asish shka lezon edhe kuron me lezu. Edhe kuron me lezu, e ka të ndalume. Nëse shkakton fitne. Nëse nuk shkakton fitne, atër nuk ka problem. Në më thënë, folë. Shkësha. Si jo punë me mashkullë një si dhe ka, më zonë një njashmë shumë me të femër. Ka një që dhejo gjone, me ilahia jo është. E taj shumë më basi ka zonë kush këndonë të lejet, një mashë, ozë ka ndonë një lejia, më zonën e ka ozë shumë si shumë pëllë e ka zonën, ozë shtaj ki kush në gjënë tëtë, si mund të lejia femë është, ka ndonë. Darë më hikin për të e zonë, ishte më hikin. Tash, anë ajo ka dispozitin e vetë. Edhe ajë person, nëse për shemë mund vëje me të vërtet deri në fitne, me zonën e ti, anë ajë person duhet të ruje zonë. Ti e ti kujtjes. Shëllovati. A të prashtë gjopë, një shëllovati, shëllet të zidim. Të gjithë namazi, moshe, majtë një. Pa? Të gjithë namazi, qire qatë, katër, të si. Të gjithë, të është e mamajrë, ka di. Ka di, e? Pa. Ma sa dhe qatë, të tre qatë, në atë në farë në farë? Sa dush? Sa dush, e? Sa dush? Preferohet? Preferohet, shta ma te për lezim? E honi se është pak namaz. E të më qëtë që ta të, nëse të në kazat, falë që në mazë sabat, ta do të kaloj e lindin e djelit, apo paraset lindin djelit? E, paraset lindin djelit. Tjetër paraset më së të mështë pas në mazë sabat? Pas në mazët, po, kazaja lejohë të anë. Nëse ka koha, ndeve që të... Nëse ka koha, nëse nuk ka lindin djelit. Ta në fitit lejohë. A lejohën të falën disa në mazë, ma shumë të ashtë disa... Sa të dush? Po, a? Po, nëse ka koha. Bon me sahat a zban. Normal me sahat. Rëzë që jesë më qënë. Ska pas para 500 vete sahat, 300 vete, 1000 vete. Ska pas mobilat i ngrinë, atë jam ngrojt vetë. E me e me e lomë që shto. Me rëndësi është e... Gjumë i do më dhënë preshët, shto. Të përdim në shpë sahat, të atë i... Për në mazin e duhas, 8 rëgjatë. Po. Po ti ka timi në 2 ose 4, 8 në gjitëm? 8 sa atë jesë zhubit. 8 në gjitëm? Pa. Unë e pa mara, o kitë këtë hitë se bajnë në gjitëm. Në mazën e duhar, 4 e 4, në gjitëm se pa ku mazën e duhar. Në 4, në 2, 4, në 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 4. Nuk është pa tjetër, tjere, kështë do më dhalë. Po, te e dhe gjonë, te e dhe gjonë. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Me zonë matur të qaqë nuk banë, e? Si? Me zonë matur të qaqë nuk banë. Po, në gjë matur të une, kure këndojnë o të posë, kure këndojnë në pale veç shumë së të të. Varët ku je? Po, për atë... Varët ku je? Me kreç në avionë. Në të posë me kreç në avionë. Varët ku je? Që të lejohë? Po, dhëmë në mirasë? E tërë, nëse nuk ka, për sante, mjaftohë në me qëka, me kaqë. والحمد لله رب العالمين أجمعين.